Vrau shtat foshnja brenda një viti, shpallet fajtore infermierja britanike. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një infermierë britanike është shpallur fajtore për vrasjen e 7 fëmijëve të porsalindur dhe për tentativën për të vrarë 6 të tjerë në njësinë e neonatologjisë në spitalin e Chesterit. Vdekjet e foshnjave kanë ndodhur nga qershori i vitit 2015 deri në qershor të vitit 2016. 33 vjeçarja, Lucy Letby doli në gjyq për herë të parë në tetorin e vitit të kaluar. Ajo u akuzua se kishte injektuar viktimat, foshnje të cilat ose ishin të sëmura ose kishin lindur para kohë, me ajër, i ka mbushur me qumësht dhe i ka helmuar me insulin. Një juri në gjykatën mbretërore të Manchesterit e gjetja të fajtore, pasi për 22 ditë kishte shqyrtuar provat e prokurisë që rëndonin mbi Letby. Prokuroria tha se Letby kishte kalkuluar gjithçka dhe kishte përdorur metoda të vrasjes që nuk lën shumë gjurmë pas. Gjatë gjykimit janë dëgjuar edhe dëshmitë e kolegëve të infermierës, të cilët thanë se kishin vërejtur se Letby kishte qenë në punë në çdo rast kur foshnjat e porsalindura kishin vdekur. Gjatë kontrolleve në shtëpinë e saj, policia kishte gjetur dokumente të spitalit dhe shënime të shkruara prej saj, ku në një prej tyre thuaj: "Jam e ligë, unë e kam bërë këtë." Infermierja ka mohuar akuzat dhe ka sugjeruar se një band prej 4 mjekësh po tentonin që t'ia hidhnin fajin asaj për shkak të dështimeve të spitalit sa i përket përkujdesjes së foshnjave.